Kam qenë 30 vjeç, kur kam fillu me u transmitu telenovela spanjolle në fillim. Kam përcjellë shumë telenovela spanjolle, mirë po mi më thonë që njona prej atyre që ma shumë t'i ka pas një impact në mu, ka qenë Rebel The Way, verzioni 2 t'i cili është transmitu. Dy personajet aset telenovela më kam përqy shumë, edhe atyre kam fillu me ndjek. E kam përcjellë shumë herë telenovelen edhe në YouTube, kur i kam përsërit. Pasaj çdo koncert që ata kanë bërë dhe çdo intervistë të tyre kanë përcjellë, e besoj që më shumë kanë ndihmuar ato intervista që i kam dëgjuar gjithë kohës ata duke biseduar dhe duke folë spanjollisht. Kur kam qenë më e vogël, kam shikuar filma spanisht. Edhe i kam si pasion, kështu gjutë e huja, edhe e kom su kështu gradualisht ju që jo kom imponu vetës, kom e mësu spanishtën, po natyrë shumë ka ardha jo. Edhe më pëlqenë si gjumë, edhe vendet më pëlqenë shumë edhe pse s'kom pas mundësi deri tash me shku, po kom qef me shku, e mbej vizitu, me që njo edhe gjuhan, paka shumë edhe kulturën e tyne, edhe më pëlqenë shumë. Nuk e maj sakt men moshën kur kom fillu, hala pa fillu klasën e parë, edhe unë jem tip që shumë i kapi, shumë le gjute huja, edhe spanjolishtën do me thani e kom su prej telenovela, që jenë transmitu në televizionet tona, edhe tu dëgju shumë muzikë spanjole, muzikë latine. Shpresoj shumë dhe kam dëshirë që në të ardhmen afër, të paktën Madridin edhe Barcelonën me vizitu. Më pëlqen shumë muzika atyre, përveç gjuhës, kam dëshirë që edhe me shku me pa, me vizitu vendit edhe me pa traditën edhe kulturën që ata kanë, edhe pse shumicën prej tyre pak a shumë i di edhe ushqime që ata i përdorin. Muzikë më dëgjoj shumë, pëlqen gjitha llojet, mirë po bachata shumë më tepër. Si aktori preferoni, kësha vequ William Levy, edhe si seriali që më kalon ma shumë t'i përshtypja dhe që e mbaj mendo është pasionet e fsheta, edhe mënoj që nuk ka shqiptar që nuk e ka pa këtë serial. Për vazhdim latin, i du shumë edhe e veqoj bachata, i di disa levizje bachata edhe këtu kemi edhe lokale që ushtrohet dhe me thonë vazhdimi bachata. Në Spanjë nuk më pas mundësi me u thtu për arsye që na duen vizat ose shoqni e diçka e tillë, po kam shumë qef me vizitu Spanjën edhe vendi që më pëlqen ma shumë ti për me vizitu është Kolombia. Muzika e atyre më pëlqen me të vërtet shumë, që me kanë muzikën e mirë edhe kultura, që kanë qenë, kanë të regu që janë njerë shumë dashur, shumë të afer. Këngëtar, ka plot, në shtaj kisha vequ Jennifer Lopez, ajo është e Puerto Ricos, është latine. Kisha thonë se ajo që është ma e njohur edhe ajo që pëlqen diçka pak ma shumë se tjerat. Chicas, podemos ir hoy para bailando bachata. El mamá es el amor que empieza y termina. A mí me gusta mucho el baile latino. Dame un abrazo. En mi corazón eres solo tú. El domingo vale.